Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit Malisheva, mirë se erdhët në emisionin PULT. Sonte kemi të ftuar Emrush Kastratin, avokat dhe njëherësh profesor universitar, doktor shkencë, të cilin e falenderojmë. Mirë se erdhe zotër Kastrati në emisionin PULT. Mirë se gjeta. Arsyeja ftesës sonë në emisionin tonë është pikërisht ngjarjet e fundit, të ditëve të fundit, të cilën kemi pasur dëshirë të bisedojmë me një profesionist në drejtimin e juaj, lidhur me zhvillimet dhe lidhur me anën juridike, anën e jurisprudencës të cilat kanë të bëjnë me këto zhvillime. A kishim mundur me na dhënë një reflektim si është krijuar edhe në bazë një kënd vështrimi, një opinioni të një juristi, si është krijuar gjykata speciale nga aspekti juridik, edhe sepse shpeshherë ka komente të ndryshme, është gjykatë ndërkombëtare, është gjykatë vendore, është bërë me presion, ka pasur të formohet nga OKB-ja, si e keni parë ju formimin para 5 vite të kësaj gjykate? Me thonë të drejtën, në aspektin formal e juridik, kjo gjykatë e ka statusin e gjykatës Kosovës, po e ka selin në Hagë, sepse është konstituu, përkasi është formu sipas legjislacionit të Republikës Kosovës dhe i miratum nga Kuvendi i Republikës Kosovës, nga deputetët e asaj legjislature të atëhershme. Mirë po, specifika në këte është se personeli i punësuar në këtë gjykatë është ekskluzivisht ndërkombëtar, përkasi nuk është asnjë nga Kosova. Kjo për arsyet që ata i kanë reflektuar në këtë kuptim, ndoshta për të pas parasysh se rejoni i Kosovës është rejon i vogël edhe më të mos ndikohet në mënyra të ndryshme në personelin e gjykatës, përfshi gjykatësit dhe prokurorët dhe stafin tjetër administrativ. Ashtu unë e kam menduar dhe ashtu gjykoj. E tash sa ka qenë e arsyeshme formimi i kësaj gjykate është specifik në vete. A ka pas arsye të formohet kjo gjykatë? Gjykoj se nuk ka pas nevojë dhe arsye absolutisht formohet, nga se qysh me vendosën administratës mikut në vitin 2000, ne kemi pas legjislacionin në fuqi me cilën kemi filluar të punojmë, dhe natyrisht se miku si organ i cili ka udhëhequr me Kosovën në atë kohë, po ashtu ka punuar me legjislacionin që ka qenë në fuqi, dhe një kujtesë edhe gjatë asaj kohe ka pas edhe procese gjyqësore me cilën janë akuzuar personat e uniformuar, ushtarak të ndryshëm për krime kundër tematikën e kësaj gjykate. Lidhur që i ka trajtuar këto krime. Tani kalimi dhe formimi edhe një gjykate, tani edhe e Hagës para kësaj, edhe tonat kur kanë qenë në Kosovë me administratën e mikut, edhe që kanë gjykuar edhe kësa raste, del në sipërfaqe sikur në Kosovë bën eksperimente juridike për mua të panevojshme. Nga se fundja aja që është më me rëndësi, kjo gjykatë ka mujtë të formohet në kuadrët e sistemit gjyqësor të Kosovës, drejt për drejt, dhe ka mujtë të ketë një personel të punësuar gjykatës dhe prokurorësh mixt, nëse është gjyku në drejtimin që në emër të asaj drejtësisë të paanshme të formohet kjo gjykatë me legjislacion të Kosovës, por me selin në Hagë dhe me të punësuarit këtë të tjerë, unë gjykoj se nuk ka pas nevojë dhe arsye ma objektive, ma transparente, do të kishte qenë po të ishte formuar kjo gjykatë në nivel të sistemit gjyqësor të Kosovës, ku do të kishin qenë punësuar edhe shqiptar, edhe serb, edhe të huaj, një që do të kishin formuar trupa gjykuese të përziera, dhe në këtë mënyrë, pavarësisht për rezultateve të gjykimeve që do të ndodhin, unë besoj që besimi në këto lloj gjykatës do të ishte shumë më i madh se sa në këtë që jemi tani. Zotër Kastrati, eksperimente juridike kënaqur nga faktori politik, apo si e nënkuptoni këtë fjalë në eksperimente për hir të shikuesve tanë? Edhe herë pyetjen. Eksperimente juridike. Aspekti unë mikut, EULEX-it, tani gjykata speciale. Me vetë faktin që ne kemi pas gjykatat e unë mikut, të cilat kanë udhëhequr me sistemin gjyqësor,
Dhe me pastaj kemi pas edhe sistemin e Oleksit, cilat kanë udhëheq me sistemin gjyqësor deri në vitin 2014. Dhe në këtë kohë kemi pasën procese gjyqësore që kanë qenë të akuzuar personat të caktuar të cilët kanë bërë uniforme në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, dhe procese gjyqësore të organizuar nga gjykata e Hagës, siç ka qenë rasti i zotit Limaj, rasti i zotit Haradine, Aramushit e tjerëve. Dhe tani një formim i një gjykate këtë tjetër, me një staf ekskluzivisht të përcaktuar me ligj se duhet të jenë vetëm shtetas jo të Kosovës, por të tjerë, jep sikur tingëllon një rezervim i pa arsyeshëm nga komuniteti vendor. Pse na të krijojmë gjykata vetëm me komunitet këtë jashtëm? Po mos kemi gjykata mikse. Për ata unë po them një eksperiment juridik, sepse sikur Kosova po vazhdon të eksperimentohet nga të tjerët në aspektin juridik në mënyrë të pabazuar dhe të panevojshme. Tani, ne kemi rastin Matri që ndodhi për shkak një fjalimi të Dik Martit o kriju një gjykatë komplete me një status shumë të veçantë, shumë specifik, dhe në atë gjykatë, e thashë edhe më herët, ekskluzivisht janë gjyqtarët ndërkombëtar, prokurorët ndërkombëtar, e madje për mos më u shpreh edhe më thjesht, edhe personeli i thjesht i gjykatës edhe i prokurisë janë ndërkombëtar. Zotë Kastrati, në opinionin vendor është ngrit një dualizëm mendimesh. E para është një pjesë e tyre thonë që faujin apo barën e përgjegjësisë e mban vetë Kuvendi i Kosovës, i cili ka miratu këtë gjykatë speciale, dhe pjesa tjetër thonë që e kemi pasur të pamundshme për faktin që ka mundur më pas nëse nuk do ta miratonte Kuvendi i Kosovës, do ta miratonte Këshilli i Sigurimit OKB-t, do të përbëhej edhe nga një mishmash, ta themi, drejtësisë botërore që në këtë drejtim do të aktivizohej edhe OKB-ja. Si e gjykoni ju këto dy opinione? Unë konsideroj se faktori mbrëmshëm i Kosovës, qoftë edhe ata që kanë marrë pjesë në proceset të tilla që kanë përfaqësuar Kosovën nga pjesa e sistemit gjyqësor dhe pjesa e sistemit juridik të ministrive përkatëse, për shembull Ministrisë së Drejtësisë dhe të tjerë, dhe përfaqësuesve të tjerë, kur kanë negociuar me faktorin ndërkombëtar për këtë gjykatë, mendoj se nuk kanë qenë të arsyeshëm në kuptimin formal juridik për të ndryshuar mendjen në favor të pozicionit juridik të Kosovës. Këtë që thash pak më parë, nuk e di sa kanë mujt përfaqësues tanë atëherë të diskutojnë në mënyrë bindëse me faktorin ndërkombëtar se formimi edhe një gjykate tjetër në Kosovë është i panevojshëm e paarsyeshëm kur ne kemi sistemin gjyqësor. Por na në kuadrin e sistemit gjyqësor mund të hapim perspektiva të punësimit të gjyqtarëve ndërkombëtar dhe prokurorëve ndërkombëtar për të ikë një panshmëri të mundshme gjatë proceseve gjyqësore. Por gjithsesi këto trupa gjykuese janë mikse të përzime. Tani, para gjykimit se po mos ta formonim ne këtë gjykatë, do ta formon të OKB, ku do të merrin pjesë edhe përfaqësues nga vendet tjera të cilat kanë politikë anti-shqiptare, siç është Rusia dhe Serbia. Unë këtë çështje nuk mund ta them a ka qenë sakt apo jo sakt. Në aspektin formal juridik, po, OKB ka mund ta formon një gjykatë. Por sa ka qenë faktori mbrëmshëm kam ngulës për ta bindë faktorin ndërkombëtar, se edhe nëse formojmë një gjykatë komplete për krimet të luftës në Kosovë, atëherë ta formojmë një gjykatë në kuadër sistemit gjyqësor të Kosovës edhe të funksionon në Kosovë dhe me bazë ligjore që trupat gjykuese të janë mikse të përzime. Një diçka që opinioni prap flitet në opinion është që kjo gjykatë është vetëm ka më marrë me vendime apo me akter një etnie. Vetëm me
luftën e ushtrisë ligjore të Kosovës me bartësit e saj, a ka ndodhur në jurisdiksione të ndryshme shtetënore apo ndërkombëtare, në bazë të njohurive që i keni ju, që me qenë gjykatë e njallshme në këtë drejtim? Gjykuar sipas asaj çka dhe me tani ka punu kjo gjykatë, a nëse në kuptimin formal juridik e ka hapësirën kohore prej kur dhe i kur dhe të gjykuar në të raste, përfshi 1 janar 98 edhe 31 dhjetor 2000, që i bjen për një periudhë kohore prej 3 vite që ka kry këto krime, tregon se e përfshin periudhën kur kanë mund të ndodhin krime gjatë luftës së ushtrisë ligjore të Kosovës me ushtrinë serbe dhe forma tjera jo të rregullta ushtarake, që nënkupton se do të ishte desht që të gjithë ata që kanë mund të kryjnë kësaj lloj krimesh gjatë kësaj periudhe të akuzoheshin. Kjo dhe me tani që ka rrjedh, rezulton se është të bëhet vetëm ndaj faktorit shqiptar, ndaj personave të uniformuar me pozita të caktuara gjatë kohës së ushtrisë ligjore të Kosovës. Dhe gjithsesi tingëllon ndoshta në kuptimin e plot fjalës se është gjykatë e njallshme, se është gjykatë që është drejtuar vetëm nga personat që flasin shqip, po jo edhe nga të tjerët. Mirë, këtu faktori ndërkombëtar pak a shumë e arsyeton atë fakt se ndoshta rezulton se ne kemi gjykuar edhe të tjerët për krime në Kosovë dhe se Serbia është të gjykimin e krimeve të luftës në Serbi. Mirë, po prapë për mua kjo është e pabindshme, jo reale, jo sinqert. Pavarësisht faktit çka ka organizuar dikush tjetër, gjykata tjera, me qenë se është përcaktuar faktori ndërkombëtar që të formohet një gjykatë ndërkombëtare, çfarë u formu edhe mbi bazën e legjislacionit të Kosovës dhe që u detyruan të bëjnë ndryshime edhe kushtetuese, atëherë nënkupton se kemi një gjykatë që është të tingëllu njallshmërisht në kuptimin e akuzave edhe hetimit që është të bëjë vetëm ndaj personat të caktuar të uniformuar të ushtrisë ligjore të Kosovës. Sepse deri me tani nuk kemi asnjë person të akuzuar të mundshëm nga komuniteti serb, përkatësisht nga ushtria ose policia serbe, e që ne dim se kush ka bërë krime në Kosovë. E qartë. Gjithë jemi kot dëshmitar të kësaj situate në moshën që kemi qenë të jetu, të ju mbrojt në pyje, në forma ndryshme gjithka tjetër. E tha që kjo gjykatë është ngritur nga raporti Dikmartit. Në raportin Dikmartit shihet që ka qenë target vetëm ushtria ligjore e Kosovës. A mund të del jashtë këtij raporti kjo gjykatë edhe të zërohet për krimet e serbëve në Kosovë? Në kuptimin formal e juridik do të ishte desht mund të del, sepse atje nuk thuhet në legjislacion se është formuar vetëm mbi bazën e kësaj raportit Dikmartit. Si bazë, si arsye ka qenë ndoshta raporti Dikmartit në atë që e bëri në Parlamentin Evropian, edhe tani për të gjykuar kinse ato krime tash i duhet formohet një gjykatë e veçantë. Unë prapë përsëris, absolutisht nuk ka pas arsye dhe nevojë të formohet një gjykatë tjetër. E thash edhe po them edhe tash, jemi gatshëm të ballafaqojmë me kundërqoftë në komunitetin juridik, qoftë ndërkombëtar gjithsesi. Se me Kosovën dhe me sistemin gjyqësor të Kosovës, faktori ndërkombëtar ka bërë dhe është duke bërë eksperimente juridike. Të flasim pak realisht edhe konkret për gjendjen në Kosovë nga aspekti juridik. Jemi në 20 vite pas luftës, edhe shohim që institucionet juridike të Kosovës nuk e kanë marrë mundin, ta themi kështu, që me kriju me padit spoku organet të ndryshme ose akterë të ndryshëm të luftës që ka bërë Serbia në Kosovë për qindra mijëra viktima, për luftën, gjenocidin, vrasjet, dhunimet e gjitha këto që kanë ndodhur. Po kur e mendojmë këtë që potencua disa herë që formimin e gjykatës vendore, derisa institucionet e tona s'kan qenë në gjendje me ngrit padi, me ngrit në atë kuptimin e përgjithësisë juridike, akterët e dhunës luftës në Kosovë që kanë bërë poshtuesi serb, a kanë mundur të ngrisin gjykatë vendore në drejtimin e
identifikimin të ndonjë rasti të shtetë-lëmtarë të Kosovës? Do ta kemi një çështje parasysh, se deri me përfundimin e misionit të Euleksit, çështja e krimeve të luftës ka qenë çështje e rezervuar me faktorë ndërkombëtar. Prandaj faktori vendor këtu nuk mund të fajsohet për faktin sepse ka qenë e rezervuar me ndërkombëtare. Tani, kur flasmi vite më parë, janë formu edhe dhoma të posaçme përkatësisht dikasteria të posaçme në sistemin juridik për të gjykuar edhe krimet e luftës dhe vazhdojnë të merren me këto krime dhe vazhdojnë të gjykojnë këto krime. Por shpeshherë sistemi gjyqësor ndoshta pa ndonjë arsye të bindshme akuzohet në drejtim të asaj se nuk ka bërë ball në gjykimin e krimeve të luftës. Nuk mund gjykatat të gjykojnë diçka që nuk ju ofrohet si raste të caktuara. Do të thotë këto janë organet e hetuesisë që do të punojnë me qytetarët në mënyrë të drejtë për drejtë, të identifikojnë kryqëzit e mundshëm të krimeve të luftës që i kanë bërë serbët në Kosovë dhe të qesin para drejtësisë. Tani jemi dëshmitar të disa nga proceset gjyqësore të ndryshme, kemi rastin Matrit në Prizren që përfundoi, kemi një rast në Pej të gjykuar, në Prishtinë janë 2-3 raste, ku në situata të caktuara pjesëtarë të ndryshëm të komunitetit serb që kanë kryer krime në Kosovë gjatë kohës së luftës, kapen nga organet e ndjekjes. Kjo tregon se organet e Kosovës, përkatësisht organet e ndjekjes penale, janë të punuar në këtë drejtim edhe punojnë, por ju duhet ndihma e qytetarëve për identifikimin e personave të mundshëm që kanë kryer krime gjatë kohës së luftës në Kosovë. A është punuar në këtë drejtim? Rezultatet janë shumë të pakta. Nuk ka rezultate, por gjykoj se është të punuar në këtë drejtim edhe ka x raste, sidomos nga Gjakova, një shoqat atje që ka mbledh prova materiale edhe ndërzuar në Prokurorinë Speciale të Republikës Kosovës, ku është një dikasteri veçantë që merret me krimet e luftës dhe shohim rezultatet se sa do dalin me çfarë rezultate në ndërkohë. Zotëri Kastrati, nëse ka qenë përgjithës faktori ndërkombëtar, unë miku e Euleksi në aspektin juridik, edhe në këtë drejtim apo na del përgjithës faktori ndërkombëtar apo vendor për mos themelimin e një gjykate vendore? Unë e thash edhe në fillim se gjykoj se fajin më të madh edhe barën kryesore e bartëmi ne si institucione vendore. Për mua ka qenë e pa kuptim kur atëherë personat zyrtar të caktuar në kuadër të sistemit juridik dhe qeverisë së Republikës Kosovës dhe në Kuvend e kanë nxjerrë një ligj të tillë dhe kanë leju formimin e një gjykate çfarë është formuar. Tani, sa kanë kontribuar ata në këtë drejtim që të frenojnë formimin e kësaj gjykate dhe të gjejnë modalitete të formimit të gjykatave në kuadër të sistemit gjyqësor të Kosovës drejt për drejt këtu në Kosovë, me cilën thash do të kishin pas një strukturë të përzier të komunitetit ndërkombëtar, gjyqtar nga të gjitha vendet e botës, por punësuar gjyqtar edhe shqiptar, edhe serb, edhe ndërkombëtar, atëherë për mua do të kishte qenë një gjykatë jo e anshme, sepse atëherë do të kishmi pa të gjithë së bashku aty, a ka krime, a s'ka krime. A kemi bërë mjaft na si Kosovë që atë formojmë gjykatë veçantë ne, apo pse u formu kjo gjykatë, është pikë pyetje e madhe me cilën unë nuk mund të jap informacione sepse nuk i di ato. Nuk kam qenë pjesë e bisedimeve kur është formuar kjo gjykatë. Por në një mënyrë për mua fajin dhe barrën përgjegjësisë më të madhe bartmi ne vetë personat të cilët kanë komunikuar me faktorin ndërkombëtar rreth kësaj çështje. Sa ata kanë qenë të gatshëm dhe të bindshëm për ta bindur faktorin ndërkombëtar se formimi i një gjykate të tillë tingëllon juridikisht jo në rregull. I keni përcjellë zakonisht ngjarjet edhe të kohës së fundit. Dhomët e specializuara kanë intervistuar me qindra të dëshuar, të raste të ndryshme që kanë qenë,
pjesëtar të ushtrisë ligjimtare të Kosovës nga hierarkia më e lartë deri në për zona të ndryshme. Si i keni apo si i vlerësoni këtu intervista të një numri të konsiderueshëm të pjesëtarëve të ushtrisë ligjimtare të Kosovës që janë mbi 100 e sa? Po vetë fakti që janë intervistu mbi këtë bazë 100 e sa që janë edhe jo pjesëtarët e ushtrisë ligjimtare të Kosovës tregon se gjahu juridik i kësaj gjykate, i kësaj prokurie është pikërisht në njerëz të uniformuar të ushtrisë ligjimtare të Kosovës që kanë vepruar gjatë kësaj kohe, qoftë si ushtar thjesht apo në pozita udhëheqëse. A do të ishte në rregull kjo? Për mua nuk do të ishte në rregull. Do të më kishte bind kjo gjykatë ndërkombëtare, kjo prokurie ndërkombëtare, sikur gjatë kësaj periudhe të intervistante edhe të dyshuar të komunitetit serb. E thashë edhe më herët, nuk e di si është ato në faktorin ndërkombëtar këta. Po për mua është gjykatë e njanshme, e drejtuar ekskluzivisht vetëm ndaj persona të uniformuar të ushtrisë ligjimtare të Kosovës. Spakti kjo tregon praktik. Është çështje që pe shohim edhe vetë gjithë bashku. Pe ndëgjojmë për çdo ditë nëpër media kush po ftohet, si po ftohet, madje a është pyetje çështja për kthimit, a është pyetje diçka terminologjie caktuar, the dëshmitari dyshuar. Për mua kjo juridikisht është e pakafshme. Nuk ka kuptim juridik. Aty do të qenë personi ja i dyshuar, ja dëshmitar. Jo në këtë mënyrë. Mirë po. Pra po them, eksperiment juridik i llojit veçantë, në sens juridik. E thirr si dëshmitar, edhe mbi bazën e informacione si nxjerr si dëshmitar dhe informacione tjera që i kanë nga palë tjera që i kanë dhënë deklarata, mund t'i nxjerrë edhe si të dyshuar dikur. Ma vonë. Me këta po thani që në bazë të këtyre është duke mbledhur fakte për me mundësi ngritjen ndonjë akt akuzatore. Po krejt ata që i ka ftu, i ka intervistu, edhe nëse i ka intervistu si dëshmitar, por vizhli se atje kanë dhënë si të dyshuar, se veç si dëshmitar, nuk do thotë që nuk mund ta ndryshon statusin juridik të atij personi në të ardhmen. Sepse çka i novitet formal juridikisht, i novitet vetëm edhe një intervistë tjetër për të ndryshuar statusin nga dëshmitari në të akuzuar apo të dyshuar fillimisht, mbi bazën e informacioneve apo deklaratave apo provave të tjera, të cilat supozohet se mund t'i ketë prokuria speciale nga ajo që i ka marrë në territorin e Kosovës, nga personat e caktuar që kanë dhënë dëshmi të caktuara. Se vlerësoni përgjigjen e pa marrë parasysh që drejt e pa drejt, përgjigjen e pjesëtarëve të ushtrisë ligjimtare të Kosovës të gjithëve, pra është një rast më duket ka qenë që ju kanë përgjigj ftesave. Përgjigja ftesa në mënyrë të rregullt nga ana e pjesëtarëve të ushtrisë ligjimtare të Kosovës për mua është shumë e rregullt, shumë e drejtë, sepse përmes kësaj dëshmojnë se janë të gatshëm të ballafaqohen edhe me një luftë juridike në tavolinë, pavarësisht se është e padrejtë. Dhe shmangja, mosparaqitja e ftesave, sado të kësaj gjykate, për cilën po shohim çfarë është edhe çfarë statusi është ngrit, është e pakuptimtë edhe nuk i kontribon as atij personi e as Kosovës nuk i kontribon. Ne duhet të përgjigjemi pjesëtarët të cilët janë subjekt juridik në këtë çështje, duhet të përgjigjen në rregull sikur që kanë përgjigjur pa hezitim. Ka po zëra të cilët kanë thënë që në mbrojtje ose në intervistim ka posë edhe mbrojtje në heshtje. Si gjykoni nga aspekti juridik këtë mbrojtje në heshtje që ka qenë një numër i të intervistorëve si të dyshuar ose si dëshmitar që janë mbrojtur në heshtje. Si vlerësohet nga aspekti juridik? Juridikisht çështja e heshtjes është specifik në vete, që për çdo jurist, sidomos për ata që kanë përvojë në sistemin gjyqësor, është më dëmshme për personin i cili hesht e cili është i dyshuar. Mirë po, gjykoj se në rastin konkret fillestar, të pas parasysh praktikat e prokurorive se si veprojnë prokurorët. Përcaktimi i një pjesë të madhe të tyre, sa unë kam dëgjuar përmes medjave, që janë pozicionuar dhe mbrojtur në heshtje, gjykoj se është më pozitiv për momentin. Por kjo heshtje e tyre nuk guxon të ndodh
edhe në rast se ka ndonjë akt akuzues, në rast se hapet procesi gjyqësor. Kur të hapet procesi gjyqësor, atëherë heshtja është shumë e dëmshme për atë person, nga se ti në momentin që hesht, nënkupton thojza se pe pranon një akuzë të tillë çfarë është. Nuk jep kundër argumentet për me e zhvesh juridikisht atë akt akuzë e cila ngarkon ty. Por si dëshmitar në këtë rast, këtë fazën fillestare, vlerësohet si unë e mbroj mendimin se mbrojtja në heshtje në fillim është e përshtatshme juridikisht, nga se nëse ata kanë prova, ti do të kesh rast ballafaqosh me provat që i kanë ata në ndërkohë. Pse ti jep hapësinë ti vërteton edhe provat që ata ende nuk i din. Në momentin që ngritet akti akuzues, akt akuza, atëherë edhe pala që akuzohet, edhe mbrojtja e tij do të ketë gjitha shkreçat në dorë. Gjitha ato që ka prokurori do të kesh edhe gjykata, nga se treshi është në gjykim tani. Asnjë procedurë nuk mund të zhvillohet në rast se ne juridikisht thonë nuk është bërë zbulimi i prova nga ana prokurorit të çështjes. Zoti Kastrati, ndoshta mundet me qenë pyetje hipotetike, po flasim kështu. Nuk më marr i të përfshirë në intervistë si dëshmitar. Ka bërë që apo lënë me nënkuptu që nuk kanë fakte apo argumente të mjaftueshme dhe në kodër të këtyre numrit të madh të gjitha shtresat, të gjitha shkollat, po insistojnë me gjetë argumente apo do të thotë që mundet me qenë potencial që zgjedhjet ju ngritet akt akuza? Këto janë solucione apo mendime paragjykuese për cilat na mund të flasim gjërë gjatë, por unë nuk dëshiroj të them në këtë aspekt. A kanë argumente, as kanë, është çështje që e dinë ata prokurorët që zhvillojnë hetime, por mendimi im në këtë drejtim është që dëshmit që i kanë, dëshirojnë të i ballafaqojnë me dëshmi çfarë i japin personat që potencialisht mund të janë të dyshuar, por e thirrë si dëshmitar nështë. Dhe statusin juridik nga dëshmitari në të akuzuar në termin mund të ndryshu pa u ngrit akti akuzues, kuptohet. Kur ngritet akti akuzues nuk mund të ndryshon statusin juridik. Ai dyshim apo dëshmitar. E tani, ndoshta po gjykoj edhe unë këtu në thojë apo tham se prokurori mund të mos ketë informacionet mjaftueshme, prandaj don me i ballafaqu dëshmitë që i kanë nga PULT të ashtuquta të dëmtuara me dëshmitë që do të jep personi që potencialisht mund të jetë edhe i dyshuar. Dhe mund të jetë edhe ky version që s'kan argumente binjse për shkumin e akuzë të drejtë për drejtë vetëm mbi bazën e deklaratave të palëve të ashtuquta të dëmtuara dhe marrin opinionin edhe të palës e cila mund të jetë dyshuar në këtë rast. Ka qenë një rast e cilin ndoshta ka qenë më i papritur për faktin që kreu të OK-s zotit Emrush Kastrati, i cili ka pas procese gjyqësor në Hag, pastaj si ka shkuar, jemi ngjarje, kemi përcjellur të gjithë, prapë është ftuar si dëshmitar në këtë rast. A ka të drejtë dhumat e specializuar të ndjekin prapë njerëzit të cilët kanë qenë gjatë një procesi, si vendor nga unë miku apo nga uleksi, edhe nga tribunali Hagës prapë të mirën me të njëjtit persona? Ne në sistemin juridik e rastet të gjykuara i thojmë rasti judikata. Mirë po, rasti judikata, po rasti gjykuar, me cilën nuk mund të ketë dy gjykime të njëjtën çështje, është vetëm atëherë kur të dhënat që është të hetu prokurori i rastit përputhen me të dhënat në të cilat është gjykuar ai rast. Nuk duhet të kuptojmë nëse një person ka qenë një herë akuzuar për një krim të mundshëm, edhe është liru, dhe mos ka nevojë të afton gjykata. Na flasim në aspektin juridik për raste tjera, jo për atë rast. Kjo nuk kupton se mund të ndodhë për raste tjera, jo për të njëjtin rast. Për shembull, në rast se raste të dëshëm të tjera. Për shembull, në rast se ne kemi rastin e zotit Lime dhe zotit Emrush Kastrati, familja Lime dhe Emrush Kastrati që janë liruar nga akuzat në gjykatën e Hagës. Por këta nuk mund të akuzohen kurse për çato raste të cilat janë gjykuar. Për raste tjera të mundshme, nëse kanë informacione, është diçka tjetër. E qartë. Pak para disa ditësh ndodhi diçka e papritur në opinion në media, një lajm i cili u lëshua nga zyra prokurorisë së gjykatës, së dhomës specializuar të gjykatës. Ishte një shkresë për opinion ku bëhet thirrje, përmendet apo flitet
gjykata, prokuroria të cilat ka dhënë propozim gjykatës për ngritjen e aktakuzës. Është përkatësisht 2 krerë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, drejtorin e drejtorisë politike të ushtrisë lirimtare të Kosovës, zotëri Hashim Thaqin, presidentin e vendit, edhe zotëri Kadri Veselin, ndë akterët kryesorë të luftës lirimtare. Si e gjykoni këtë letër drejtuar opinionit medjave nga prokuroria speciale? Ne shpesh thohemi se sistemi gjyqësor është ndikuar nga politika. Opinionet shpesh flasin këtë drejtim. Rasti i fundit tani që ndodhi me presidentin e vendit dhe liderin e Partisë Demokratike tregon se në një mënyrë është ndiku prokuroria e prokurorisë zyra e dhoma specializuar prokurorit specializuar është ndikuar nga politika ndërkombëtare me vetë faktin që e publikoi prokurori i dhomës specializuar se është një aktakuzë ndaj 2 personave dhe të tjerëve. Kjo të tingëllon politikisht në kuptimin e asaj të frenimit të proceseve politike që janë të zhvilluar në Kosovë dhe në arenën ndërkombëtare. Tani, kuna i ka konvenu kjo, është çështje tjetër. Mas pak të besoj që i ka konvenu Kosovës. Dhe të pas parasysh praktikat e dhomës specializuara se aktakuzat publikohen vetëm kur gjyqtari përzues para prake i lejon të njëjtat që të esin të tjenë aspektin procedural, që shpesh na thon të konfirmohet. Në fakt, në legjislacionin jonë juridik nuk një procedurë të konfirmimit, por një procedurë të shërtimit fillestar, shërtimi dytë gjyqësor, që në një mënyrë i bjen se aktakuza merr formën e prerë dhe mund të hecet më të tjerë shërtimin gjyqësor. Këto aktakuza, sipas praktikës së punës së gjykatës të dhomës specializuar që quajmë, edhe ashtu janë të definuara ligjërisht, publikohen vetëm kur të kalojnë stadin nga gjyqtari përzues para prake. Dhe publikimi i kësaj aktakuze në momentin kur jo pritej të mbahej një samit i caktuar, një takim i rëndësisë të lartë ndërkombëtare në shtëpinë e Bardhë, kur presidenti veç publikoi se është në udhëtim me sipër dhe publikimi i kësaj aktakuze të tregon se qëllimi për mendimin tim ka qenë që të bllokohet ky proces i negociatave. E tani, a ka bërë mirë dhoma specializuar e prokurorit që ka publikuar këto? Unë gjykoj se nuk ka bërë mirë, nga se kemi një aktakuzë e cila nga një prokuror është ngrit, në fakt. Jo që ka ndërmend të ngrit, por është ngrit aktakuza, ashtu thotë, sepse ashtu është juridikisht e precizuar, dhe e ka përcjell në gjykat me cilën është caktuar një gjyqtar i cili është të shqyrtuar aktakuzën se e njëjta a mund të shkohet në shqyrtim gjyqësor apo jo. Dhe kjo thymje kësaj praktike për mua nuk tingëllon ndryshe veç politikisht. Politikisht është kur i pranon proceset e diskutimeve. Pse e ka bërë këtë prokurori i çështjes? E cila thuhet që nga 24 prilli ka qenë. Pse e ka bërë këtë? Të tregon edhe fakti se ka seleksionim të ftyrave publike në Kosovë nga këta akuzat që janë përfshin personat në te. Pse bje fjala kur e publikoi këtë akt akuzë nuk tha se kush janë personat tjerë të akuzuar, por i precizoi vetëm këta 2. Kjo t'jep me tregu se nuk jemi në rregull në aspektin juridik. Mua ky moment më ka shoku si profesionalist me kohë të gjatë në sistemin gjyqësor dhe si lëndë juridike bazike të sistemit gjyqësor, mua më ka lënë pa koment. Nga se ai prokuror, edhe nëse ka pas akt akuzë, e ka qenë në gjykatë, ta pret gjykatën kur ta thotë janë në vetë gjykata, e jo tani ta shkakton një skandal juridik të llojit veçantë. Unë nuk e di si do të arsyetohet dhoma specializuar me publikimin e kësaj akt akuze, kur vetë thotë që nuk publikohen derisa të konfirmohen nga gjyqtari përzues para prake. Ani pse akt akuzat janë publike? Kur gjë s'ka të keq pse publikohen akt akuzat. Po pse thehet një praktik në pikërisht në proceset kur Kosova është shku përpara në bisedime për shembull këtë drejtim. Mos dal tash edhe në rrafshin politik atje, sepse s'merren me politikë. A është thyrje juridike? Thyrje juridike publikimi nga prokurori i kësaj akt akuze?
Me vetë faktin se e kanë rregulluar të mbrëmshme se akta akuzat publikohen vetëm kur të shqyrton gjyqtari i prezues para pra, ka shtyrie rregullave juridike. Nga se një akt akuzë e cila paraqitet në gjykat nuk do të thotë e njëjta që mund të ketë sukses të hapë shqyrtimin gjyqësor. Do të thotë kemi parasysh, jemi në fazën kur akt akuza është përpiluar, dorëzuar në gjykat dhe pritet gjyqtari i çështës të jep dritën jeshile se a mund ecë akt akuzë të apo jo. Që në zhargonin e përditshëm juridik i thonë të konfirmohet. Anëse ligji nuk e thet ligjërisht në këtë mënyrë konfirmimin, por është një praktikë që ka qenë sipas kodit mëhershëm procedural, që në konfirmohet këta akuzat e që e njëjtat i në mënyrë. Nga se në këtë rast tash sipas legjislacionit vendor kemi shqyrtim fillestar dhe shqyrtim dytë gjyqësor kur ka një akt akuzë. Kur kalojnë të dy faza, atëherë vendoset a mund të shkohet në shqyrtimin gjyqësor kjo akt akuzë apo jo. Me këtë po them se nuk ka akt akuzë të mbyllur, nuk ka akt akuzë sekrete që nuk publikohet. Por me vetë faktin që dhomat specializuara kanë përcaktuar rregulla që akt akuzat do të publikohen në momentin kur janë të gatshme për të hapur shqyrtimin gjyqësor, sipas saj del se kemi të hyrjen në rregull të mbrëmshme juridike të dhomat specializuara. Tani, sa do të janë të gatshëm edhe sa do të kenë argumente mbrojtje janë këtë drejtim për të sulmu këto shkelje, të shohmi në të ardhmen. Edhe shohmi mas pareherë se çka po mendon edhe gjyqtari i çështës. Pikërisht këtu dhe është mendon Zoti Kastrati që pa lejen që po e thani, pa lejen e gjykatës, a llogaritet që është akt akuzë apo jo kjo? Akt akuzë është gjithmonë kur prokurori i ngrit akt akuzën. Kjo është akt akuzë. Është akt akuzë. Por i kemi një stad procedural me të cilin akt akuza ka lënë në shqyrtimin fillestar, shqyrtimin e dytë gjyqësor, me të cilën shihet akt akuza a është e përpiluar në pajtim me ligjin, a ka prova që janë marrë në pajtim me ligjin dhe a ka prova të papranueshme. Nëse ka prova të papranueshme, atëherë ndalet që në start në shqyrtimin e dytë. Por nuk ka hapje të shqyrtimit gjyqësor tani këto. Dhe në këtë situatë ne ende nuk kemi një akt akuzë të plot fuqishme për të shkuar në shqyrtimin gjyqësor. Kem parasysh, kem mendimin e një prokurori. Një prokuror ka menduar se duhet të ngrit ky akt akuzues. Por është një gjykat, përkaq që është një gjyqtar, që ne i themi prezues paraproke, që do ta shqyrton lishmërinë e asaj akt akuze. A ka arsye të shkohet në shqyrtim gjyqësor apo jo? Do thotë, ne kemi një akt akuzë në rrugë sipër. Nuk kemi akt akuzë e cila do të hapet shqyrtimi gjyqësor ende. Dhe është më ndolë prapë të kjo publikimi kësaj akt akuze, ato që e përmendë edhe më herët, si e gjykoni ju që dy emra përmendën, emri presidentit dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, ndërsa të tjerët nuk përmenden fare, ku flitet për njëjtën akt akuzë, si e gjykoni pastaj përmenden rreth 100 rastesh të tjera ku nuk ka elemente konkrete edhe duket një farë lloj rrëmbullaksimi vetëm për opinionin e jashtëm. Po kjo tingëllon juridikisht në aspektin e njanshmërisë. Anë pse prokurori është palë në procedurë. Pavarësisht prej saj, ka atribute të veçanta që vesh ligji, i jep autorizime të veçanta. Prandaj nuk e leron nga përgjegjësisë edhe prokurorin si palë në procedurë nëse gjatë përpilimit të akt akuzës gjatë hetimit shkel të drejtat dhe lirit e personave. Në rastin konkret, është shkelje e të drejtës dhe lirive të personat të cilat janë apostrofu, në rastin konkret zotë Thaçi dhe zotë Veseli. Nga se e ka bën një praktikë të kundërlidhshme me publikimin e vetëm këtyre dy emrave. Aq më keq kur juridikisht thuhet se ka dhe personat e tjerë. Nëse e ka marrë këtë hap prokurori me publiku këtë akt akuzë, është deshta publikon të tërën. Edhe ti përcakton kush janë persona të tjerë, jo vetëm këta dy. Pse veç këta dy? E din vetëm prokurori pse e ka bërë këtë formë. Por me vetë faktin që ka shkuar në këtë formë, të tregon se qëllimi dhe caku si duket ka qenë tek presidenti i vendit. Në kohën kur proceset politike të bisedimeve Kosovë-Serbi janë në fazën më të arsyeshme që mund të arrihet ndonjë marrëveshje në mes të dy shtetet të pavarura. Zotë Kastrati, nga kjo a humb sadopak kredibiliteti, besimi ndaj kësaj gjykate,
ku shohim që po bën, nëse mund të thajme kështu, hipoteza politik, zhvillime politike, pikërisht kur atëran në aeroplan shohet kjo, pastaj datat të cilat mungesë, ato që i besu, mungesë të emrave të tjerë, edhe shumë fakteve të tjera, a humb kredibiliteti i dhomave specializuar. Për mua kredibiliteti i kësaj gjykate që në start ka qenë enigme caktua si profesionist. E thash që në fillim kur është formu, forma si është formu, edhe faktori i brendshëm që nuk ka mujt me rezistu faktori ndërkombëtar që ta frenon mos formimin e kësaj gjykate, por nëse ka nevojë të formohet në gjykatë si asaj si ka hije, ashtu si plan juridikisht shpirtnisht të gjithë secili, për me mbyll gjitha dyshimet e mundshme. E tani, kur vendimi im ka qenë start që është një gjykatë e njanshme, atëherë deri në përfundim të kësaj çështje jemi rezervuar se si do të procedon më të tje me argumente që do të ketë. Njanshmëria e saj do të shihet në të ardhmen në rast se gjatë gjykimit të çështjeve të caktuara do të tregojnë vendosmërinë e tyre të njanshme në besueshmërinë apo pabesueshmërinë e provave të cilat i kanë në dispozicion për të gjykuar. Në aspektin formal juridik, njanshmëria e saj është jo prej qelit, por vetë juridikisht ja kemi dhënë atë njanshmëri. Deputetët tonë kanë votuar atë ligj. Pse e kanë votuar? A kanë pas diskutime të arsyeshme mbi bazën e atij ligji, a kanë pas diskutime me profesionalistët për pasojat e mundshme të formimit të kësaj gjykate dhe sa kanë mujtë të kontribuojnë faktorin ndërkombëtar me faktorin e brendshëm. Në këtë drejtim, sa në fakt faktori i brendshëm ka mund të reziston faktorin ndërkombëtar në këtë drejtim, është çështje që unë vetë mund të spekuloj sepse nuk i di, s'kam qenë pjesë aty në diskutime. E ngritur nga politika, e dirigjua nga politika dhe në funksiona nga politika. Nëse shohim kështu ato që thamë për faktin që me presione politike është kriju, edhe tash në aspektin politik po funksionon. Shiko, tash unë nuk e di cilat argumente i ka prokurori kur në komunikatet në fakt dy personat që përmendet emrat e tyre që janë të akuzuar pas kanë ndiku në zhbërjen e kësaj gjykate, nga informacionet që i pas kanë. Tash kur e shohim në media se sa ka qenë kontributi i tyre për të themeluar kjo gjykatë, se ka qenë në interes Kosovës, edhe vetë presidenti tha që ka ndiku dhe ka punuar në drejtim që të formohet kjo gjykatë me deputetët e asaj legjislature në atë kohë. Nuk du me besu se të dy këta persona pas kanë pas angazhim në drejtim të zhbërjes së kësaj gjykate apo në ndikimin e persona të tjerë të ndikuar që mos dëshmojnë apo diçka tjetër. Nëse kanë pasur rast, ata i kanë mundësitë ligjore të ngritin ata akuza të tjera shtesë. Por jo në këtë mënyrë a priori të paragjykohet se pikërisht këta dy persona pas kanë bë përpjekje që të minojnë punën e gjykatës. Sepse kjo është një vlerësim formal juridik që në aspektin juridik mund të flan, po në aspektin real e sinqert nuk mund të flan juridikisht. Të unë nuk flan. Vetë fakti se ka vlerësime paushale të aspektit juridik tregon për një paragjykim të caktuar ndaj personave të caktuar. Dr. Kastrati, si mendoni të ardhmen procesin e kësaj gjykate, sa do të ketë funksion zhvillim në këtë drejtim, sa do të jetë funksionale, edhe si do të rrjedhin ngjarjet në të ardhmen? Gjithçka që ka flasë si do të rrjedhin ngjarjet në të ardhmen dhe si do të jenë përfundimet e kësaj gjykate, mund të gaboj edhe nuk dëshiroj të hyj në ato lojën juridike, nëse mund të them si soi, sepse jam jurist dhe përveç asaj përvoja ime gjithmonë prej kur punoj është në sistemin gjyqësor. Unë ju besoj gjithmonë fakte dhe argumentet të cilat janë në shkresat e lëndës për shembull, dhe nuk kupton ajo që gjithë ato shkresat e lëndës shkren në gjithë ato deklaratat shkren që janë të besueshme, nga se varet krejt si ato do të interpretohen dhe si do të trajtohen nga gjykata dhe si do të bindet trupi gjykues në dëshmitë që do të prezantohen në gjykatë. Krejt varet ajo se si trupi gjykues do të bindet në drejtim. Unë do me besu se ka kryesisht deklarata të individëve tash të dëmtuar, të vlerësimeve
paushale, jo konkrete, dhe do me besu se edhe Zoti Thaqe dhe Zoti Veseli dhe të tjerë që mund të jenë të akuzuar në këtë gjykat besojnë në pafajësinë e tyre, nga se fajësia e tyre që mbeshet nuk mund të argumentohet me prova të paragjykume, prova jo të drejtë për drejta. Tash shohmi si gjykata do të interpreton, do të jemi dëshmitar të asaj që nëse përcillen gjykimet në mënyrë publike, sikur që për përcjell gjykimet e tjera të Hagës, në rastin e zotit Limaj, në rastin e zotit Haradinaj, atëherë edhe ne si jurista do t'i shohmi vlerësimet e tona dhe mendimet e tona. Pas përfundimit të këtyre proceseve, atëherë do të mund të japmi mendime është desh kështu apo ashtu të veprohet. Tani nuk mund të prononcojna në atë aspektin se si do të përfundojnë. Vetëm besoj se nga përvoja që kam me këto gjykata, ma shumë shërbehen me opinione publike edhe jo me opinione të drejtë për drejta. Apo prova të drejtë për drejta që do t'i kenë në Londë. So, ka mandat gjykata speciale të veprohet, apo sepse flitet shpeshherë që duhet të vazhdohet mandati kësaj gjykate, apo si rrjedh kjo? Çështja e mandatit është çështja që e kanë në dorë organet e Kosovës, ke drejtim, por këtu nuk dëshiroj të prononcojm ekskluzivisht sa është mandati i saj. Mandati i saj mund të përfundon kur të përfundon edhe çështja penale, nëse kanë prova dhe argumente edhe çështje që mund të gjykohen edhe më të tjerë, koha ju nevojitet edhe procesi gjyqësor të mëdha, sidomos na po shohim procesi gjyqësor në zgjasën në Kosovë, lemon në gjykatën e Hagës, kur ka shumë dëshmitar, kur ka shumë procesi gjyqësor, ka shumë deklarata, ka shumë seanca gjyqësore që të marrin, kështu që unë e shoh opinionet edhe të tjerëve se tash gjykata ka mandatin 5 vjeçar dhe do të ndërpritet. Tani nuk du të flas në këtë drejtim sepse nuk më takon mua të flas, a mund të ndërprehet apo mund të ndërprehet. Por Kosova e dëmton vetveten nëse në një mënyrë apo tjetër tani dëshiron apo nxjerr nga aspekti juridik, tenton të nxjerr në aspekti juridik një bazë ligjore të mundshme për ta penguar punën e kësaj gjykate. Nuk mund të pengohet tash puna e kësaj gjykate, kur e kemi formuar një herë, edhe tani ta pengojmë. Ka pas mendime ndryshme të cilat vetëm nëse eventualisht kjo mund të ndryshohet, nëse ndryshohet baza kushtetuese dhe baza ligjore, atëherë është çështje tjetër. Mirë, po tashti kemi parasysh se presioni i faktorëve ndërkombëtar si duket ka qenë i madh dhe do të jetë i madh në këtë drejtim në rujtjen e kësaj gjykate. Por nëse vepron në atë kuptimin e humbjes besimit, humbjes kredibilitetit, kur po shohim që definitivisht publikimi i lajmit për aktakuzë të këtyre dy krerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, disi e ka çorientuar politikën vendore, mos themi edhe më gjerë, ku kemi po udhëhec të shteteve dhe të Ballkanit, kanë reaguar në këtë drejtim, fshihet një lloj destabilitetin politik. Kur proceset gjyqësore i godasin fytyrat politike dhe bashkë të funksioneve të caktuar që janë të veshur me petkën e personit zyrtar të shtetit, pavarësisht pozitës që fora ka, është këtë normale që në një mënyrë e godet funksionimin e organeve. Sepse në momentin që ti mendon se jetë përpara të shtyn për disa muaj mrapa proceset të shtyn. Dhe sa do të jetë kredibiliteti i kësaj gjykate, do të mbaret në vazhdimsi. Unë e thash mendimin tim që në start, se për mua është jo kredibile. S'ka pas arsye të ketë ekskluzivisht vetëm staf ndërkombëtar. Pse mos ketë staf vendor? Kush po na gjykon neve rastet këtu? Jemi vendorët. Okej, nëse është mendu që ketë një gjykatë sa më transparente dhe sa më pak të anshme, atëherë ka mund të formohet një gjykatë në kuadër të sistemit gjyqësor të Kosovës këtu brenda në Kosovë dhe të ketë edhe staf ndërkombëtar. Bilem, pse jo ndoshta në 1% më të madhe ndërkombëtare, por jo jashtë atje. Këto veprime treguan se edhe gjyqtarët ndërkombëtar dhe prokurorët ndërkombëtar, sidomos, janë të ndikuar
nga politika, kush tjetër nuk e di, nga kush ka mund të më qenë ndikuar ai prokuror kur ka vepruar dhe ka publikuar tashti akt akuzën, kur s'ka qenë praktike kësaj prokurie të publikojnë akt akuzat e tilla. Ai ka ditë që do të marrë takimin me ministrin e shtatit qershor në shtëpinë e bardhë. Dhe vetë fakti që e publikoi vetëm 2 ditë 3 para kësaj date tregon ty që në thojë apo tham, qëllimi ka qenë që ta minon atë takim të 27 qershorit. Thjesht eventualisht ta nxjerr nga skena politike zotin Thaqe për të negociuar për shembull për statusin e Kosovës më të dje. Nuk di si që ata quajnë ndryshe. Zoti Kastrati, ka pas mendime tjera të cilët kanë thonë që gjykata speciale do ta pastrojnë luftën e ushtrisë lirëtare të Kosovës, që ka qenë një ndër luftat, edhe dim ne faktikisht, që ka qenë një ndër luftat më të suksesshme në historikun e shqiptarëve, për faktin që falë ushtrisë lirëtare të Kosovës ne jetojmë sot në liri. Kjo gjykatë do ta pastron, po ashtu ka pas fakte edhe që sot ndëgjohen shumë që gjykimi i figurave të luftës lirëtare të Kosovës është gjykim i luftës së ushtrisë lirëtare apo i individëve. Dikush e interpreton ndryshe, dikush ja. Cili është opinioni juaj në këtë drejtim që këto çështje janë më shumë edhe politike, kur diskutojmë këtë formë edhe parashtimit pyetjeve që ju po interpretoni, në parim nuk gjykohet lufta e ushtrisë lirëtare të Kosovës. Sepse po të gjykohet ushtria shqiptare e Kosovës, atë do të thirrën të gjithë ushtarët, çka kanë qenë ushtarët të gjykohen, pse kanë qenë ushtarë, në parim. Por gjykimi i strukturës udhëheqëse të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të tjerëve ka indikacione në dobësimin e figurave që kanë dalë nga lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës, figura politike. Kjo s'ka dilem, apo shihet. Qëllimi është për me i frenu proceset politike dhe për me i ngadalësu ato fyra publike që kanë qenë të veshur me petkën ushtarak të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe sot janë persona të cilat janë përzgjedhur në akt akuza. Mirë po në prapë them, do me besu në pafajësinë e personave të cilat janë të akuzuar, nga fakti dhe nga një përvojë e caktuar që është pa dhe me tani, edhe nga ajo se nuk mund të janë përgjegjës për shumë çështje të caktuara, të vrasje të caktuara që mund të ndodhin gjatë luftave, çdo herë krijohet ushtarak. Tani edhe nga faktori ndërkombëtar thuhet, edhe nga faktori vendor, se lufta e ushtrisë shqiptare ka qenë e pastër dhe është ka pastër. Është zhvilluar luftë mbrojtëse. Është zhvilluar luftë me një armatim cilën ka pas mundësi ta siguron çdo pjesëtar që kës me krah. Edhe që ka qenë pjesë aleate botës perëndimore. Edhe përveç tjerash ka qenë një luftë tipike mbrojtëse e pragut të shtëpisë. Ne gjetemi një dëshmitar se e dim se çka zhvillu gjatë kësaj kohe. Unë kam qenë tanë kohën në pyjet e fshatrave tona, kur ka ndodhur bombardimet e NATO-s edhe gjatë asaj kohe vitit 98 mena. Nëse pas ka pas krime të kryera gjatë asaj kohe, atëherë mbi 90% atyre krimeve, ama së thëmë 100% atyre krimeve i ka inskenuar dhe i ka bo Serbia. Natyrisht të mbrojt, ndoshta dikush ka mund të ndodhë ketë ndonjë veprim që ka qenë juridikisht jo i lidhshëm, por të gjykosh një numër të caktuar të krejeve të ushtrisë lirëtare të Kosovës, kjo nuk do koment se nuk është të gjyku në një mënyrë indirekte ushtria lirëtare e Kosovës. Unë kështu e perceptoj. Zoti Kastrati, shpeshherë ndodhin ngjarje, evenimente historike të cilat kur goditen mobilizohen, pastaj kemi pas raste të shumta të një kohë gjur. Edhe a mund të ndodhë këto raste, edhe këto gjykime në dhomat e specializuar, që ta sensibilizojnë opinionin në atë sensin kombëtar për faktin të atë që e thatë më herët, në mbledhjen e provave, fakteve, argumenteve, edhe ta ketë një lloj reagimi
udhëheqësia kosovare, opinioni kosovar, populli që të ngrisin padi ndaj Serbisë, që besoj që duhet të jetë një padi për gjenocid që është bërë. E thash edhe më herët dhe tash po them se derisa nuk kam qenë pjesë e sistemit të bisedimeve të krijimit të gjykata të saktuara që janë krijuar, mund të jam i gabueshëm. Por këtu faji kryesor qëndron tek ne. Sepse ne kemi pas në Ministri i Drejtësisë një departament që ka hulumtu për krimet e luftës, e ai departament nuk është përkrah financiarisht, duhet punohet në drejtim, s'pakti kështu thuhet, dhe çdo qeveri që formohet e ne gati si cila ka nis prej zerës, duke paraqitur në opinionin publik se vetëm ajo qeveri po bën më të mirë të mundshme, e që për mua të gjitha kanë dështuar sa i përket kësaj çështje, sepse në Kosovë pas qëllimit më njëherë është desh të formohet një sektor i veçantë, gjithmonë të njëjtën kohë të Ministrisë së Drejtësisë, që të punon në hulumtimin e gjitha të bombave të Serbisë që ka vënë territorin e Kosovës. Edhe të ketë prova dhe materiale të batshme që nesër të ngrit një padi në gjykatën ndërkombëtare për gjenocid. Ne kemi pasur tash në 21 vite X deklaratash të bështetasëve tonë, bazë të funksioneve publike gjyqësore, që janë të punuar në drejtim të punuar. Sa kanë punuar nuk jam ngjarë, por deri më tani nuk tregohet se vërtet është punuar këtë drejtim sa duhet. Kështu që a mund të ndikon kjo? Kështu që tani e mbrapa biles po. Po tani e mbrapa aty varet sa ka prova dhe argumente që ne ti argumentojmë në mënyrë materiale drejt në gjykatë. Kjo nuk dokument se vetëm ato shka mediat ndërkombëtare i kanë incizuar sulmet edhe dëmet që janë bën ndaj popullsisë edhe ekonomisë popullit Kosovës treguohet që ka pas gjenocid. Mas flasmi tani gjenocidin që e formon në aspektin formal juridik edhe deportimi i qytetarëve, edhe deportimi i njerëzve, edhe vrasja e njerëzve në format më të vrashta, masakrimi, dhunimi, gjithë të mundshme që ka ndodhur në Kosovë ka ndodhur. A ka bërë gjenocid Serbia në Kosovë? Po. Ka argumente sa të duash që ka bërë krime ndër më të mëdha. Nëse asnjë krim s'ka ndodhur tjetër, publikisht dihet krimi i deportimit të policisë pa nevojë dhe pa arsye jashtë vendit. I kiti me X raste që kanë ndodhur që njerëzit kanë vdek, të smurët kanë vdek, moshumet dhe fëmijët edhe të tjerë duke prit në përpika kufitare të ndryshme, duke u deportuar me trena, sikur shiki trenin për Elazan atje. Dhe mos flasmi për deportimin e mas pakti 800.000 njerëz, gati 1 milion njerëz janë deportuar nga trojet e veta. Dhe dihet se si formë këtyne se thanë. Domethënë, vetëm deportimi që është publike e trajton krimin e gjenocidit sa të thuash. Kështu që argumente të batshme ka. A besoni që në talmen do të ndërmirën? Atash, është çështje e organeve shtetërore tona sa do të kam ngulen në ngritjen e një padie të tillë. Unë mendoj se jemi vonuar në këtë drejtim. Nuk është desht pritet hiç pavarësisht çka mendon Serbia as dikush tjetër. Është desht më njëherë në momentin spakti kur e kemi pushtetin gjyqësor në dorë tona tani, kur Euleksin e kemi vetëm si monitorues. Nëse arsyetohemi në pjesën më hershme se kemi mujtën, kush po na nol tash? Ne kemi mujt punojmë me organet tona. Ministritë e Drejtësisë gjithmonë kemi pasur në dorë tona, Ministrin e Drejtësisë kemi pasur gjithmonë tonën. Ka mujt formon sektorë të saktuara që të hulumton edhe të dokumenton me prova të sakta rreth gjenocidit serb që ka ndodhur në Kosovë. Nuk tham ato që janë sot publike nëpër portale, nëpër media e krejt, por ato duhet të grumbullohen edhe të sistemohen edhe të jenë të gatshme që sot për shembull vetëm të deponohen në gjykatë. E jo na tash nismi tash të formojmë organe edhe të grumbullojmë prova fakte. Që ato janë fakte dhe prova, por është nevojitet me sistemu, me qitë në kanalet e drejtësisë. Zoti Kastrati, faleminderit shumë që ishi pjesë e misionit tonë. Ishte kënaqësi edhe imja, faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. Është konsideruar ishim problem një orë me avokatin e një orë krepë.
Emrush Kastrati, ku biseduam për zhvillimet e fundit në vend mbi dhomët e specializuara të gjykatës speciale. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.